Ai ke pjetur ata në këtë? Jo, valo. Po presë dhe ditë lindin e kam sot në ashtë amblin, diqka. Jo, ajo, po a une jo. A t'ka ba burri dhurat? Halo, se më punë kesh, dhe i sa të shkojnë shpite shë qa... E t'ja i ke ba burrit në i dhurat? Ka të shkoj diqka, këqyri me i blen, në i parfim, diqka, në i... Jo, që të sot vitej në martu me? Që 34 vite. Qita është dhurata ma e mirë që ke marrë pi burret? Dhurata ma e mirë është një sëngjiri dhurës. A ka blen një herë për dhurat. A do shpesh dhurata burre? Jo, ashtë shumë, se ta shi nga në flok, na. Ok, na po ta lecojnë pak punën, po ta apim që një trenda fet. Falimderit shumë, shumë falimderit. Falimderit shumë, falimderit mirë. Përshëndetje të ndërume. Urdhna. A t'ka bdi i pas qurët ose i doshur i nëjse përshëndetje? Po presë dhe ditë lindin e kam sot në ashtë ta mblinë diqka. Qa kështë pos që e faj me të blej? Qka do qurët? Te a i këtë në nëjse? Unë jo hale kur gjo, valla. Ok, a po ta dojnë anë një lullë qëto? E ki edhe për ditë lindja dhe se për shumë valim të në. Apo më të regojnë cilë është dhurata ma e mirë që e ke marrë të i tashtë. Kështu për ditë lindja shumë valim të në? Sjo materialiste, zdi. Njejt, një lullë një afton. Zdi, sot pres për që i kësta me më dhona i sa në kështu më të mirë. Që sa vite e martu me? Që shtatë. Që sa vite të ka vdekuja? Që 5 vjetë. A të merë molle për të? Po që Për këmë doshtë dhe më ka deshtë. A i ke bdje dhurata në këtë? Jo, vëlloj. Pse? Dhe atëherë s'ke bdje dhurata. Kur? A te kalon gruja në jam në nëtë, si të qka? Jo, jes. S'ka mund që e ka parruk paralisa, ka nejtë në ku më njëtë në 10 ditë, dhe u dikës. S'ka lënë kësha. Qa ta kujton për në të shpejshtë? Po e vëlloj, e di që me thonë. Sa është e vështirë në kompa? Sa është e fështirë në kompa gru? Sa është e fështirë? Po është e fështirë edhe është kalaj. Pse? Pse ta shëgërot atërin konë më nërësh. Pse më nërësh? Pse tjera konë ta shësë të bëmë, faqë, unë është me bo me treje. Shë ka një 2-3 vjetë, dohen, shdohen, shkujnë. A ki një pa mesa? Konë bëllë. A e plëcojnë venin e sojna? Jo, se pletujnë asë asë, po që unë i kam gjallëman në Gjermani, i ka qike, i ka dy djenë, kur së më thrasin, asë dinë ku jëma, te kjëma, që a bëhet me muë, jëme një djallë me rejës, mi s'kanë. 4 vojzë e kam, 4 të të matuën, e kanë të mi të në. Që një me qështu, po dalëmi që të arshuqin, dhe këj farë më dole. Kur si ke bo gruzë dhurata? Të ka bo jo ty najherë dhurata sa u kanë qatë? Kush? Gruja. Po. Qëfar dhurata? Cila është dhurata që të mund me? O, Allah, e kom harru, e shko, ajo pa unë e jë. Pisa e mi konë bashkë me vlasnis, dhe ja duft. Tana dhe jasë një me hecë. E shtu ma njësë. A shkon shpesh të barë njësoj? Shkoj shpesh, se unë jemi pëdijëves. E shkoj. Shkoj qpesh, janu këj bori, cilu me dojt bori, e rëkulloj, e pastroj,